se në pun janë vetëm 3 pasit të tjera të janë përmbytur. Për këtë arsye u sjell si po punon me kapacitet të ulët dhe furnizimi po bëhet i pjesëshëm. Ende nuk dihet se cila do të jetë zgjidhja, por aktualisht po punohet për të mbrojtur pompat e papërmbytura. Më sot gjithashtu se rreth 250 hektar tokë janë përmbytur në fshatrat Hekal, Kut, Cakram dhe Frakull. Ne do të vazhdojmë të mbetemi tek problematika që kanë shkaktuar përmbytjet. Në fakt në Fier ka patur probleme të ujit të pishëm, por me sa duket në zonat e Tiranës, por edhe në qytetet të tjera të vendit ka patur probleme me ndërprerjet e energjisë elektrike. Dhe për të folur për situatën energjetike në vend, me mua në studio është administratori shtetror i kompanisë ČEZ Shpërndarje, zoti Sahid Dollapi. Përshëndetje zoti Dollapi, mirë se erdhët në ABC News. Atëherë ashtu sikur se u bë dhe dje me dije nga vetë kompania ČEZ, ka patur ndërprerje të energjisë elektrike në zonat të caktuara të Tiranës, por jo vetëm. Si është situata në këto zona, fillimisht në Tiranë dhe për flasim dhe për rrethet? Si rezultat i rreshtë edhe i motit keq, thuj se në gjithë territorin e Shqipërisë, jo vetëm në Tiranë, ka pas probleme për furnizimin me energji elektrike, si rezultat i ngritjeve të nivelit të ujit në nën stacione, si rezultat i shkitjeve të dhevë dhe të rrëzimit të linjave të transmitimit apo të rrjetit shpërndarës, apo edhe nga mbi nga arkesat e mëdhaja në qytete ka pas dëmtim të rrjetit. Për këtë, kompania mori masa në përmjet grupeve të gatishmërisë dhe të likuidimit të avarive dhe thuj se është punuar gjatë gjithë kohës 24 orë non-stop për sjellën dhe normalizimin dhe stabilizimin e situatës. Aktualisht në këto momente që po flasim, vetëm një pjesë e vogël ose disa zonat e vogla, se thuj se totalisht është nën kontrol. Cilat zona janë këto? Janë një pjesë e zonës të Gjirokastrës, ku për shkak të rritjes e nivelit të lumit është përmyt një linjë, ose është janë shenë disa shtylla dhe kabina. Është një pjesë në zonën e Beratit, edhe kjo si rezultat i rreshjeve dhe përmbytjeve. Kemi stabilizim dhe normalizim të pjesëve tjera, qoftë në Tiranë apo në qytetet e tjera problematike. Gatishmëria funksionon non-stop 24 orë, janë marrë masat qoftë edhe për bazën materiale, qoftë edhe për pajisjet dhe makinerit që janë në dispozicion të përmirësimit dhe të mbajtjes së situatës normale. Për sa i përket Tiranës, mund të themi që në këto momente ka zona të Tiranës pa energji kombinati, për sa i përket Tiranës, dje thuj se në gjitha zonat e Tiranës kemi pas probleme, dhe problemet janë mbyllë rrethorës 11 të darkës, janë mbyllë se thuj se 100% e Tiranës nuk ka pas probleme furnizimi, pra janë eliminuar gjitha avaritë. Në këto momente nuk kemi në një informacion. Sistemi dispeqerive dhe i njëftimit është 24 orë. Në gjithë vendin funksionojnë aktualisht 4 dispeqeri rajonalet e cilat vend qendrën, japin informacion pra në qendrës për zdolloj nërprejë dhe për zdolloj defekti avaria për nërprejë të energjis elektriket në gjithë konsumatorët. Fatmirësisht nuk ka probleme, shpresojmë të vazhdoj këshu situata. Fatmirësisht probleme dhe me materiale me prashtim të disa shtyllave ose në një gjanë nuk ka pas, do një në rujtur qoftë në stacionet e Laçit, qoftë në stacionet e Lezhës, apo në stacionet e tjera të cilet rrezikonin nga përmbytja dhe janë marrë gjitha masat për mbrojtjen e tyre. Mirë, atëre, leta shtrojmë bisedën tonë një tjetër pjesë, sigurisht do të mbetemi tek situata energjetike. Në fakt, kur ju u emëruat si administratori shtetror i kompanisë ČEZ Shpërndarje, kompania ČEZ mbarte një sër problemesh. Në konferencën tuaj të parë, për mediat ju u shfaqët mjaft optimist se brenda 2 muajsh situata do të stabilizojë. 2 muaj më pas, ç'i mund të themi, zoti Dollapi? Nuk du të aveqoj, do më honë, vetëm situatën energjitike, po du të them, do në cilat ishin tip ripërsërisë edhe njëra ato 3 objektivat ose synimet kryesorët të mijat si administratorë dhe të stafit që do punojnë aty së bashku. E para ishte përmisimi i mardhanjeve dhe imazhit të kompanisë të konsumatorit dhe regullimi i mardhanjeve midis kompanisë dhe konsumatorve, rritja e besimit të konsumatorve të kompania gjërë cila ka fillu të japë rezultatet e veta që ditë e para. Përsa i përket pika 2 ka qenë furnizimi me energji elektrike, pra normalizimi i furnizimit me energji elektrike të vendit, të atyre pjesëve të cilat vinë si rezultati neglijencës e punojësve, si rezultati mungesës bazës materiale, si rezultati i defekteve dhe i avarive që janë në dorën e stafit dhe në dorën e punojësve. Dhe sot realisht normalisht të deklaroj, nënë që me datë 21 në bëj 2 muaj, nga dita e mërimit të, thëmë se
thuj se 100% e asaj situate në të cilën e gjetë kompania është e stabilizuar. Pra, rrëth 185 zona, rrëth rrëmbi 180 zona kanë qenë me munges të energjisë elektrike duke përfshirë nga 10 ditë dhe në 2 muaj, dhe sot që jemi këtu në këtë tavolinë, sot thuj se këto zona janë mbyllur 100% vetëm në ato probleme, në ato zona që ka defekte. Përveç kësaj, janë nërmarë dhe janë aksione dhe veprime ose janë dërhyrë edhe në përmisimin e disa nën stacioneve që kanë quar në heqen e kufizimeve si rezultat i mungeses ose si rezultat i fuqisë e instaluar në këto nën stacione ka qenë me vogër sësa fuqia kërkuar në teritor. Janë dërhyrë në nën stacionet e Tiranës, në uzina traktoria, në nërhyrë në kombinat, në piesën e kombinatit, është nërhyrë në Berat, është nërhyrë në Firë, është nërhyrë pra në disa zona, në Elbasan, janë ruar një sërë transmatorës të kapaciteteve të larta, me qëllim që të heqet edhe problemi kufizime për efekt të mingarkesave. Kemi vetëm, në ka ngellur vetëm edhe një pik, aju i nërhimit të transmatorit në zonën e Kasharit, i cili është një pik shumë rëndësishme, por duke nisur edhe nga procesi teknologjik i riparimit të një transmatori cili kishte rrëth 2 vite që ishte djegur dhe nuk ishte vendosur, brenda një afati të në fund mujt, edhe kjo pik do të përmisohet dhe edhe zona bizneseve dhe unazës të re dhe deri në pjesën e Hyzberishit nuk do ketë ma kufizime për efekt të mingarkesave. E qartë, në fakt, një tjetër problem shumë i rëndësishëm duhet thënë që ka qenë situash në kurris të konsumatorve, një shqetsimi tyre i vazhdueshëm kanë qenë edhe mbi faturimet, ka patur ankesat të vazhdueshme në kohën kur kompaninë qeze administronte kompania qeke. Vazhdojnë të kena ankesa në këto momente dhe qëfar është bërë për zgjidhjen e tyre? Atër duhet si parantez, ose do të kërkoja një në një farë mënyrë një hapsirë të vogël në lidhje me, duhet të themi donë që nuk duhet të paragjykojmë kompaninë qeze në Prag, por duhet të paragjykojmë administratorët e saj. Pra duhet të ndajmë procesin e administrimit, procesin e qenit pronar të një kompanije cila është në më të fuqishmet në Europë, është e 4-ta ose e 5-ta. Kështu që defekti ose pasojat që kanë ardhë në shërbimin dhe në krijimin e një situate dhe një marrëdhënie të tillë me konsumatorin, ka qenë drejt për drejt defekt dhe përgjegjësie menaxherëve, qofshin ata çek apo edhe shumica atyre që kanë qenë shqiptar në këtë pjesë, në këtë drejtim të kësaj kompanie. Përsa i përket ankesave, ju me të drejtë, thoni do, që ankesat kanë qenë. Do ankesat du t'i shohim në dy drejtimet, jo vetëm ankesat të qytetarve, të cilat normalisht do t'jenë të parat dhe do t'jenë një ndër detyrat dhe prioritetet tona kryesore për verifikimin dhe sqarimin dhe kthimin përgjigje çdo qytetari, por du të kemi parasysh edhe rastet kur, do jo gjithmonë që jo gjithmonë konsumatori ka të drejtë, por ka dhe kompania. Pra, është një kontratë e cila ka detyrime dypalshe dhe këto detyrime, ashtu si që do kërkohen të respektohen nga ana jonë, do kërkohen të respektohen nga konsumatorët. Unë du të them një diçka donë që në momentin që prishet imazhi ose në momentin që prishet marrëdhënia midis konsumatorit dhe kompanisë ose drejtuesve të kompanisë dhe stafit drejtues kompanisë, atëherë fillojnë edhe rritën ankesat. Po u them një shifër ose një historik të vogël. Në vitin 2010 ne kemi pas, kompania ka patur vetëm 11294 ankesa në të gjithë territorin. Në vitin 2011 që filloi edhe do në një farë mënyrë jo kjo korrektësi, a numri ankesave ka vajtë në 71.000 dhe në vitin 2012 ka vajtë në 62.000. Në muajin janar të këtij viti ne kemi pas rreth 8.000 ankesa, të cilat janë në shqyrtim, një pjesë e tyre janë kthyer përgjigje. Në muajin shkurt kemi pas vetëm 5.215 ankesa, nga të cilat 1.200 janë kthyer përgjigje, pjesa tjetër 2.300